Dizolvite pe ce amendoi e para. Ajuna ta capi, nu pot să nici complimente. Nu un kshu jam. Jepi roz. Prandaj dhe shumë. Shumë kam marrë kukura me mërte. Rikja, ja, roza, ju lushëm. Roza. Goca, unë me vërte argumentoj edhe komunikimi është arma ime më e fortë, edhe unë paguem për të folur, por do i bi shkurt edhe sakt edhe përqiz. Ta njësë së ka krepa të orës artën. Arta, kur e kam parë video në insertin që do hynte në shtëpi, kam bërtit, o, është ëngjël. Është ëngjël, bërtisja nga Living, edhe ma ke vërtetus, më ke zgënjy me fjallin që kam thëmë për ty, për energjin të atë të mirë që ke edhe të vlerësoj shumë. Francesca, Francesca mua më duket pak infiltruar. Nuk jam se u tha në primin e kaluar që s'ka të infiltruar. Në tipin, jo në kuptimin, jo në kuptimin që më dukesh që ti ke hysi me mision, të tipit që hyre me thonë në shtrat që më fute në shtrat mua. Thash më duket si tip mision, që do të thotë, ti je shumë e qetë, je shumë e qeshur dhe ne kemi një shpreje për këtë qetësin që shqiptarit nuk e ka dhe ajë, se ne jemi popull gjak nxet. Ti ke qetësia shtetëse, është shpreja. Dhe më pëlqen shumë se je shumë e pastër, je shumë fjala dur e qetë, quiet along, më kupton? Dhe tjetra më pëlqen që ke përgjigje për çdo gjë, do të thonë nën këtë qetësin tënde dhe këtë siljen tënde të misit, shihet një vajzë që të përgjigjet për çdo pyetje. Elokuente. Sepse kur kemi qenë, kur sapo ka ardhur e kemi ulur te kolltuku te grimit tek tualeti, te kolltuku aty dhe që të gjithë e kemi ngacmu dhe që të gjithë e kemi fjalë. Jo të gjithë. Dhe kjo, të ça ishim aty. Jo. Dhe Francesca me qëndrimin e saj dhe buzëqeshjen e një misi, me thonë statike kështu tamam perëndeshe në gjunë e trupit, ju përgjigj të gjitha pyetjeve. Këtë erdhi më thatë, edhe realisht nuk i thash. Me buzëqeshje misi tan nuk i bëri bisht asnjë pyetje. Ju përgjigj të gjithave ta. Me buzëqeshje misi. Ti ngëllon si Rozalati. Duhet të qartësoj thjesht një gjë, nëse ju buzëqesh më besoni, kam të sinqertë se vetëm buzëqeshja nuk e jap fat. Jo, më ne kemi. Jo, po e them se kanë një që më kanë pyetur që qetësia jashtëtesë që ke. Unë thjesht jam e buzëqeshur dhe nëse modelet të shohin kështu, si Rikja un, është më si buzëqesh. Rikja. Ai kam këtë gjë. Ndërkohë, po pushuat, okay. Po ere pak shumë. Eriola. Eriola, unë në fillim me pata një përplasje të vogël me Eriola, gjë që s'më erdhi mirë as mua as Eriolës, edhe i zurabeja, vërtetova që nuk e kam personale dhe nuk mendoj asgjë të keqe për ty dhe me kalimin e kohës e kuptum të njëra tjetra që nuk kishim fare asnjë tel negativ. Eriola mua më duket karakter filmash, sepse je personazh edhe në jetën e përditshme, nëse qyteti ka aq banor, ti je një karakter i veçantë filmash. Sepse që nga mënyra si flet, që shton që i grumzon fjalët kur i thua Qedor Endorik, i ke ca shprehje të tua, po të shkojnë shumë edhe lëvizje gestikulacione duart, i ke shumë të kohë kur fletje me duart, që më pëlqen shumë, më pëlqen si pamje, sepse je shumë joshse, dhe e di që kjo deri diku ka qenë, se normalisht është gjë e mirë t'jesh shumë e bukur, sepse të knaj syrin, po është edhe gjë e keqe, sepse të djallëzon mendjen, edhe normalisht, mund të kesh patur dhe ti parëgjykime për këtë gjë, po. Je mirë me tënden. Eriola më ka pëlqyer shumë ku ka ikur Olsi dhe sjellja si ka bërë dhe çasja që ka patur dhe lotët në sy dhe me reagimin e zinxhirit mbrapa që kishte ngelur gojhapur nga dikush, e kam kapur dhe i kam thënë ti ke shpirt mirë. Sepse unë të njerëzit shoh shpirtin. Dhe unë në këtë Big Brother
Unë i provokoj njerëzi se dua të shoh çfarë shpirti kanë. Unë e bëj pyetjen, ti më si dush, po gjithë si dush ti. Po. Thjesht të provokoj një pyetje dhe duke qesh edhe të shoh ty si reagon, si e pret, si sillesh, shoh çfarë shpirti kanë. Loja ime është të tregoj shpirtin. Nëse në lojë nuk duket shpirti të gjithëve. Se dhe ne kemi të shumë të fokusuar në lojë dhe të bëjmë edhe ne të kemi bënë epitete për shkak të provokimeve që ke bërë ti, por rezultojnë që nuk janë gjitha ashtu si janë të anë. Unë të paktën dhe kam aftësinë që ta lexoj dhe Riola ka shpirtin shumë të mirë. Nuk e kam të ke Riola, por flas çfarë ka ndodhur këtu. E kam që ke me të dhe lexoj shumë mirë. Okej. Riola ka shpirtin shumë të mirë dhe më ka pëlqyer shumë edhe kur të marrë Big Brother në kënaqësi do e kisha mikesh tim. Në kënaqësi. Zemra ime. Lediona. Lediona. Jam shumë kurioze çfarë. Si qesh? Lediona. Lediona fshihet në një petk që nuk mund të them në një petk negativ, sepse nuk është se negative, po në një petk ngacmues, siç ka më provokimet Lediona ka ngacmimet nga ana e vet. Mm-hmm. Lediona e ka lojën e saj këtu që do ta acaroj pak tjetrin, mua për shembull gjithashtu. Por Lediona e ka shpirtin shumë të mirë gjithashtu dhe është shpirt i vuajtur, i dhëmbësur dhe i dhimbshëm të tjerë sepse është rritur me dhimbje vet. Dhe këtë e kam shumë të qartë te ty. Dhe normalisht ti do bësh lojën tënde që të kesh politikën tënde të shkosh sa më gjatë dhe loja jote duke qenë se edhe investiguese dhe ke këto pyetjet edhe këto sulmet e këto ngacmimet, i ke edhe ti të profesionit tënd. Por deep inside ti je vajz e dhëmbësur dhe këtë s'ma lëviz njëri nga mendja. Shpirti jote është i dhëmbësur. Jam gabim? I dhëmbësur në kuptim? Ideja të dhëmbshuri për njerëzit. Po, këtë ke treguar, e ke treguar. Po, po, kishu ja vënë duke qenë. Do të thonë ka parë. Si e sjell e ka parë gjë. Unë kur dukëm këtu sepse porosia që më është dhënë kur do futesha nga njerëzit që më njohin e di që unë çaj për çdo njeri të mundshëm kur e shoh që nuk ndihet mirë. Po, sepse jam e ndjeshme shumë edhe më thonin që vetëm mos qajse. Por nëse shitoj dikë që qanë dhe ose nuk të ndjetë mi dhe ka diçka që e vuan, unë e përjetoj një sosi a i. Dhe nëse ka diçka që profesioni mua më ka dëmtuar është ana emocionale se unë i përjetoj gjërat i gjitha që bërë dhe kjo nuk është gjë e mirë duke kaluar në gjëra që kam kaluar depresioni dhe anë këse e kam të ndiku tjetër. Kështu që e kam atë dhe unë e tregoj, sa doj që të mbaj. Që është nga në natë petkun që pa ka tjetër, por që e ke e shpirtin e ti. Por nëse nuk kisha atë petkun... Do ishe e thyshme. Po, është loja e saj. Jo vetëm këtu. Te loja e shofu. Së jashtë nuk të njofë, po të gjukoj qarë shofë këtu. Vesa, unë e qoj burnesha e Big Brother. Vesa, unë nuk e kam njohur më përpara, e kam dëgjuar këngët e saja, e kam parë dhe klipet, kur më dilte Vërdall, në YouTube, në televizor që ulem edhe është My Music në televizorin dhe ku jam duke pirë kafen. Më kupton, e kam rastisur si figurë, pa personalisht nuk e njifja. Ku erdhi në fillim ditën e parë që ul mua afër, kishte një sillje çapkëne dhe thash, çe ka rrezikshme kjo. Pastaj ditët në vazhdim, çe ka rrezikshme kjo thash. Pastaj ditët në vazhdim Vesa humbi zërin, u ngjir, u smur në fakt dhe ka qenë në qetësi dhe në heshtje. Dhe i kam ditur afër, e kam pyetur dhe çfarë do për të pirë dhe për ilaçe, sepse të kisha dhe ngjitur. Dhe jam munduar t'i ri afër, edhe Vesa është burnesha e shtëpisë. Këtë kam thënë, këtë koment kam për Vesën. Është vajzë e besës, është vajzë e fjalës dhe është vajzë që nuk shitet. Yes. Dhe nuk vjet. Rikja. Rikja zemra ive, Rikja është fan. Për mua është fan, Rikja është fan. Me Rikën kënaqem prezencën e saj, Rikja i ka të dyja motor. Rikja është puna ime gjithashtu, i ka të dyja edhe mashkullin dhe femrën brenda vetes. E ka dhe energji femërore, e ka dhe energji mashkullore. Nuk e di me kë kam qenë nga ju. Ka qenë Rikja me tuta dhe ka qenë duke ecë.
Që i ke thënë, kanë des anën e vetë, energjinë maskuline sot. Rike, ta një këto momente, pëthish po kaloi, i thash des, Rike, në këto momente i thash... Këllon si gangsta me tuta, me kapele, këshu të bësi të shumë i keshë. Unë e shkrita zditet. Jo, unë e kam ecjen e shumë dhe me taka jam po. Hecim si që. I thash des, Rike ka kalu komplet në energji maskullore në këto momente. I thash, Rike ne ke për sulm. Se sa i mishte ndonë nga jo situata me i njësën dhe ishe komplet në ato energjin. Ishe energji maskullore, komplet. Dhe unë Rikes ja njofë të dyja anët të saja, dhe energjin femërore dhe energjin maskullore, më pëlqen të këtë dyja anës, pëse i gjej dhe vetën gjithashtu. Rike është ka një gjithë të mirë, që nuk e dhja duhet të athem. Po do them edhe një të mirë dhe një të keqen. Po, e di të keqen. Thua jetë të dimë dhe një. Rike ka të mirën që në më lejon të athem. Shef anën e mirë gjë gjëje. Me thënë, edhe për një njeri, kër unë jam duke i thënë, nuk më pëlqenë se më duke të që, po shiko, po si kur tjetë kështu, po mu se ka thënë për këtë o zemër. Me thënë, Rikja i shef anën e mirë që do gjëje, nëse nuk i ka rënë Rikes në qafë, të qarojmë, se kur binë qafë, normalisht ka opinionin e saj. Ana, një gjë e keqe, nuk është gjë e keqe, absolutisht, nësë kam gjë të keqe për shoqet e mija për të, por një rezervë që do doja të kisha ishte që do doja që të shfaqe edhe për mua dashurin më shumë. Nuk e shprej? Ndjesh e tratuar? Jo, jam gjeloze. Dea. Dërko, Dea. Dea, Dea, Dea më ka surprizu komplet. Unë jam e surprizuar nga Dea. Dhe më ka kja. Komplet. Sepse ku ka ardhur Dea në filimi atë